Sot kisha një takim mjaft të rëndësishëm me ambasadorin e Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Bashkarisht vlerësuam që e drejt e çdo qytetari është të protestoj, e drejt legjitime është që të gjithë të shfaqin pakënaqësi për procese të caktuara, që këto procese të jenë sa më transparente dhe sa më të besueshme për publikun, opinionin, për të gjithë opinion bërësit. Gjithashtu vlerësuam që dhuna nuk e ndihmon procesin, dhuna nuk e ndihmon zhvillimin e mëtem të procesit, nuk ndihmon zgjidhjen institucionale që ky proces të jetë sa më bindës për gjykatën e apelit, me qëllim që ky zhvillim të rikthehet në shkallë të parë. Gjithashtu njoftova ambasadorin e Shteteve të Bashkuara të Amerikës se Bashkimi Demokratik për Integrim do kërkoj monitorim nga ekspert ndërkombëtar dhe vendor me çasje të plot në të gjithë procesin dhe procedurat që opinioni të jetë në mënyrën më transparente i njoftuar. Faleminderit për kohën tuaj.